Nëse nuk doni që t'ju dhëmbi shpina, ja çfarë duhet të bëni. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mund të jetë e lodhshme dhe e mërzitshme ose të ketë nevojë për përkujdesje. Sido që të jetë një dhimbje shpine mund ta bëjë vërtet të vështirë për qëndrimin në punë. Profesionet të tila si infermier, ndërtues ose punëtor fabrike do të thonë kërkesa për shpinën tuaj. Edhe puna rutinë në zyra mund ta përkeqësoj dhëmbjen tuaj të shpinës, nëse bini prej zakoneve të rrezikshme. Por ju mund ta shmangni dhëmbjen dhe dëmtimet e shpinës duke qenë të kujdesshëm dhe të dini se çfarë i shkakton ato, por edhe të fokusoheni në parandalimin e tyre. Këta katër faktorë të lidhur me punën shoqërojnë uljen e rrezikut të dëmtimeve të shpinës. Forca. Ushtrimi i një force të madhe në shpinën tuaj mund të shkaktojë dëmtime. Nëse puna juaj është fizike, ju mund të përballeni me dëmtime, nëse vazhdimisht ngrini ose lëvizni objekte të rënda. Përsëritja. I referohet herëve që ju bëni një lëvizje të tillë. Përsëritja e tepruar e punëve mund t'ju udhëheqë drejt lodhjes së muskujve ose dëmtimeve, veçanërisht nëse ato përfshin tendosje apo pozicionime të pakëndshme për trupin tuaj. Qëndrimi i trupit. Qëndrimi i referohet pozicionit ku jeni ulur, në këmbë apo po kryeni një detyrë. Në rast se kaloni pjesën më të madhe të kohës përpara një kompjuteri, mund të ndjeni dhëmbje nga të ndenjurit ulur për një kohë të gjatë. Trupi juaj mund të qëndrojë në një pozicion mesatarisht vetëm 20 minuta, përpara se ju të ndjeni nevojën të ndryshoni pozicion. Stresi. Trysnit në punë ose në shtëpi jo vetëm që rrisin nivelin e stresit tuaj, por mund t'ju prinë drejt tensionimit dhe tendosjes së muskujve, duke u bërë kështu shkaktar për dhëmbjen e shpinës. Si t'i shmangim dëmtimet. Gjëja më e mirë në parandalimin e dëmtimeve të shpinës është të jeni të përgatitur më së miri dhe të ndërmerrni disa hapa për ta bërë vendin ku punoni një mjedis sa më të sigurt që të jetë e mundur. Jini të përgatitur. Edhe nëse lëvizni sa andej këtej në punën tuaj dhe ajo kërkon ushtrime fizike, ju keni nevojë të ushtroheni. Ushtrimet sistematike mund të jenë gjëja më e mirë për të mbajtur një shpinë të shëndetshme. Para së gjithash, duhet të mbani peshën në kontroll të vazhdueshëm. Një peshë e shëndetshme mund të zvogëlojë stresin në shpinën tuaj. Mund të bëni ushtrime specifike forcuese dhe tendose që kanë objektiv muskujt e shpinës suaj. Ushtrimet sistematike mund të rrisin gjithashtu lakueshmërinë e trupit. Muskujt të fortë dhe të lakueshëm mund të mbajnë shpinën tuaj në formë të shkëlqyer. Tregohuni të kujdesshëm ndaj qëndrimit, pasi një vendosje jo e duhur e trupit mund të stresojë shpinën. Kur përkuleni ose qëndroni me shpinën shtrembër, ju egzageroni linjat natyrale të shpinës. Pozicionet të tilla mund t'ju udhëheqin drejt lodhjes së muskujve, ndërsa qëndrimet e mira shtendosin muskujt dhe kërkojnë përpjekje minimale për të balancuar trupin. Qëndrimi në këmbë. Nëse qëndroni në këmbë për një kohë të gjatë, lëreni të pushojë njërën këmbë në një stol ose në një kuti herë pas here. Ndërsa qëndroni në këmbë, mbajeni materialin që lexoni në nivelin e syve. Mos u përkulni përpara se të bëni punë zyre ose krahu. Qëndrimi ulur. Për të ndihmuar në rehati dhe në një qëndrim, zgjidhni një karrige ku të mbështesni shpinën tuaj. Rregullojeni karrigen në mënyrë që këmbët të qëndrojnë rrafsh me dy shemen. Nëse karrigia nuk e mbështet fund shpinën tuaj, vendosni një jastëk të vogël pas saj. Menjanoni objekte të rënda, si kuletën, në xhepin tuaj të pasëm kur jeni ulur, sepse prishin ekuilibrin e fund shpinës. Ngrini ngarkesat siç duhet. Ka një mënyrë të drejtë dhe të gabuar për të ngritur ose për të mbajtur një ngarkesë. Për të ngritur një ngarkesë në mënyrën e duhur, duhet të lini këmbët tuaja të bëjnë punën e tyre. Mbajini objektet pranë trupit dhe kërkoni ndihmë nëse ngarkesa është shumë e rëndë. Përshtatni vendin tuaj të punës. Shihni strukturën e zyrës ose zonës tuaj të punës. Mendoni si mund t'i modifikoni punët e përsëritura për të paksuar kërkesat fizike. Kujtoni që po përpiqeni të zvogëloni forcën, përsëritjen e veprimeve dhe të qëndroni të shëndetshëm me një qëndrim të sigurt. Nëse pjesën më të madhe të ditës e kaloni duke u përgjigjur në telefon, provoni kufjet. Shmangni mbajtjen e telefonit mes veshit dhe shpatullës suaj për të liruar një prej duarve për të bërë një tjetër punë, transmeton telegrafi.
Nëse punoni në kompjuter, sigurohuni që karigja juaj të jetë vendosur në përshtatje me monitorin. Përvetësoni zakonet të shëndetshme pune. Tregoni kujdes rreth jush dhe njihni aftësitë e trupit tuaj në punë. Ndërmerrni këto hapa për të parandaluar dhëmbjet të shpinës. Planifikoni lëvizjet tuaja. Organizoni punën tuaj në mënyrë që të eliminoni rrezikun e lartë, lëvizjet përsëritëse. Shmangni kërusjet e panevojshme. Kufizoni kohën që kaloni duke mbajtur valigje të rënda, çanta krahu apo çanta shpine. Nëse jeni duke mbajtur diçka të rëndë, merrni vesh saktësisht se ku duhet ta dorëzoni. Dëgjoni trupin tuaj. Nëse ju duhet të qëndroni ulur ose në këmbë për një kohë të gjatë, ndërrojeni pozicionin tuaj në mënyrë të vazhdueshme. Në çdo 15 minuta merrni 30 sekonda pushim për të shtendosur, lëvizur ose për të qetësuar. Provoni të qëndroni lart kur përgjigjeni në telefon, shtendosuni dhe ndryshoni pozicion her pas here. Nëse ju dhëmb shpina, shmangni aktivitetet që e rëndojnë gjendjen e saj. Zvogëloni rreziqet. Rrëzimet mund të dëmtojnë seriozisht shpinën tuaj. Menjanoni gjithçka që mund t'ju pengojë në vendin tuaj të punës. Punoni të koordinuar dhe në baraspesh. Është mjaft e thjeshtë. Mund të bëni ushtrime baraspeshe për ruajtur një tregtmërinë në këmbët tuaja.